Gjatë muajve të verës, në Tetovë dhe Gostivar do të realizohen më shumë aktivitete, gjithsisht prioritare do të jenë aktivitetet e kontrollit në komunikacion, të cilat pritet që të sjellin më shumë rend dhe siguri në rrugët e qytetit. Kjo pasi gjatë verës pothuajse situata del jashtë kontrollit, pasi që dukshëm shtohen aktivitetet e ndryshme, por edhe ka lëvizje më të madhe. Në këtë periudh me ligj do të hiqen dhe në mënyrë adekuate do të sankcionohen ata që në mënyrë vullnetare kanë uzurpuar hapësira publike dhe sipërfaqet e komunikacionit, para se gjithasht trotuaret, hapësirat e gjelbërta dhe pjesë të rrugëve. Bëhet fjalë për vendosje të posterave reklamues, tabela ekspozimin për shitje të produkteve bujqësore dhe produkteve të tjera, si dhe veturave të ndryshme të cilat ofrohen për shitje, për të cilat pengojnë lëvizje normale dhe të sigurt të këmbësorëve, si dhe reduktojnë shikimin. Gjoba për këto kundërvajtje është 100 euro në kundërvlerë të denarit, me vrejtjen se për personat juridik është shumë më madhe, gjithsisht 2000 euro, tha Marian Josifovski, zëdhënës i sektorit të punëve të brendshme në Tetov. Përveç kësaj, një theksi veçantë në periudhën e ardhshme do të vendoset në parkimin e veturave. Do të sankcionohen të gjitha automjetet që do të jenë të parkuara në vendkalimet për këmbësor, në udhkryqe, në kthesa, para shenjave të vendosura të komunikacionit ose në shtigjet për biçikleta, si dhe ata që automjetet e tyre i lënë gjithsisht në mënyrë të parregullt i parkojnë edhe në vendalesa të parapara për transportin publik dhe veturave taksi, para hyrjeve të objekteve të ndryshme, para garazheve, në oborët e ndërtesave të banimit, në hapësira të gjelbërta, në vende të parapara për persona me nevoja të veçanta ose qendra. Varësisht është vendit, gjoba për parkimin e veturës në mënyrë të parregullt lëviz nga 25 deri në 250 euro, theksoi Josifovski. Aktivitetet e planifikuara do të realizohen çdo ditë, përderisa tani në muajt e ardhshëm në rajon do të qëndrojnë edhe të punësuarit jashtë, ardhja e të cilëve dukshëm rrit frekuentimin në komunikacionin e përgjithshëm në rajon.